Dy barikadat të reja janë vendosur në veri të Kosovës, një në Mitrovicë të Veriut dhe një në Zveçan, të vendi i njohur si Kërshi i Dudës. Në veri të vendit gjatë natës persona grupe kriminale kanë vazhduar vendosjen e barikadave duke penguar dhe mëtej lirinë e lëvizjes së lirë. Referuar informacioneve zyrtare janë vendosur dhe dy barikada me mjete të rënda, ka thënë policia në një deklaratë. Barikada e vendosur në Mitrovicë të Veriut gjendet tek kryqi i shkollës teknike në afërsitë e lagjes së Boshnjakëve, që është një vendbani multiteknik dhe jetojnë shqiptar, serb dhe boshnjak. Dhe rruga ku është vendosur barikada është një prej rrugëve që lidh Mitrovicën e Veriut me atë të Jugut. Ndërkaq barikada e vendosur te Kërshi i Dudës bllokon lëvizjen nga Mitrovica e Jugut në drejtim të Rudarës, pjesë e komunës së Zveçanit. Barikada në lagjin e Boshnjakëve është e para e vendosur brenda një qyteti në Veri, që kur një grup serbësh lokal nisën bllokimin e rrugëve më datën 10 dhjetor.